Muaj mars duke se ka rezultuar më pozitiv për turizmin pasi të dhënat flasin për një bilans të përmirësuar të hyrjeve të shtetasve të huaj. Si pas Instat, muajin e kaluar kanë hyrë në vend me 170.000 shtetas të huaj, rreth 78% më shumë se në raport me marsin e kaluar, ku pandemia sa po kishtë mbritur në vend, e shtetet e huaj janë zituan të ndalonin fluturimet. Me gjithë përmirësimi në mars, situata mbetet shumë largë normalitetit. Shqiptarët e Kosovës kanë parë dhe rritjen më të madhe të hyrjeve me 38.3%, duke dominuar gati gjysmën e totalit të hyrjeve me rreth 225.000 shtetas. Nga ana tjetër, bllokimi i kufive toksor dhe pezullimi i fluturimeve me Britaninë për një periudhë të gjatë për shkak të pandemisë ka bërë që të tkurë ndjeshëm hyrjet nga Greqia dhe Anglia, përkatësisht me rreth 83.5% dhe 70.5%. Pjesa më e madhe e vizitave janë kryer për qëllime personale, kryesisht për pushime apo vizitat e të afërmit, si dhe një pjesë e tyre për qëllime biznesi. Në mars, rritje ka parë dhe numri shqiptarve që kanë dalë jashtë kufive, ndërsa për gjatë tremujorit, daljet e shqiptarve jashtë vendit arritën në 756.000 nga 1.1 milion që ishte krahasuar me një vit më parë, duke parë një tkurje me rreth 31.3%.